Ndonë se antarët e Komisionit Shtetëror për Demarkacionin me Malin e Zi kishin thënë se do të asilin në Komision për punë të jashtë me raportin për fundimtar mbi të gjeturat e reja për shënimin e kufirit. Një gjë e tillë nuk ka ndodhur deri me sot, njoftoi kryetarja e këtij komisioni Vjosa Osmani. Ajo propozoi që të dërgohet për shqyrtim në kryesi marrveshja për shënimin e kufirit me Malin e Zi. Me qenë se nga mbledhja kaluar kemi shpresuar që deri sot do të ketë një sërë sqarimesh për çështjet që mbetën të pasqaruara, në veçanti kemi shpresuar që raporti preliminar i komisionit të bëhet raport përfundimtar, por deri sot nuk kemi ndonjë material të ri. Me qenë se ende jemi në një situatë ku raporti është preliminar, me qenë se prokuroria zyrtarisht s'ka informuar se janë duke u bërë hetimet për disa pretendime sa i përket hartave, unë po propozoj që dokumentin që neve na ka përcjell qeveria e Republikës së Kosovës, ta dërgojmë për shqyrtim, pra t'ja kthejmë kryesisë. Por antarët e këtij komisioni nga vetvendosje AK dhe Nisma kërkuan që marrveshja të procedohet me një rekomandim, përmes të cilit u kërkohet deputetëve që të votojnë kundër demarkacionit. Është vërtetuar se komisioni MEHA, kushtimisht po them, i ka të kaluar dhe kompetencat. Jemi në thori asaj që ne si komision me i rekomandu me votën kundër kësaj seancës për këtë marrëveshje. Në këtë komision sot ta votojmë rekomandimin për mos ratifikim të marrëveshjes, me cilën do ta dërgonim këtë marrëveshje në seancë. Për mua të paktën është e qartë në gjetjet e tyre që ka pasur disa shkelje, që prej të kalimit të kompetencave të ish komisionit e deri te supozimet ose dyshimet që janë dritur nga ky komision për falsifikim dokumentesh. Ne si me të kundështu tash me këtë raport, këtë marrëveshje, ne kemi kundështu dhe pa këtë raport të ri, do më thonë kjo raport të ri është një raport që e ka plëcu të këne ato dyshimin se o bo kesh me këtë marrëveshje dhe Kosova hup teritor me këtë marrëveshje. Por kjo propozim u kundështua nga përfajsuesit e PDK-s dhe LDK-s. Për shkak të rëndësis të i për të madhe që ka këtë projekt liq, kjo marrëveshje, ne duhet t'ja procedojmë kryesisë pa ndonjë rekomandim, edhe për faktin tani që lënda është në prokurori, dhe ndoshta edhe do t'ishtë ndonjë ndërhyrje, për që e se ne do t'mernim një vendim, ose do t'jepnim një rekomandim qoftë për apo kundër. Mesh nuk kemi një pajtueshmëri, mesh nuk kemi një unitet sa i përket kësaj çështje, atëherë spaku do duhet që propozimi juaj, gjithsesi i Dorontinës, të shkojnë kryesi dhe pastaj seanca plenare të rëndës. Kryetarja e komisionit Vjosa Osmani tha se nuk mund të ndërhyjnë në vullnetin e deputetëve, duke ju rekomanduar të votojnë pro apo kundër demarkacionit. Sepse të ke fundit rekomandimi ynë nuk mundet me detyru asnjë deputet e aq më pak partit politike të votojnë në një mënyrë apo tjetrën. Pavarësisht se 5 antarë të komisionit ishin për dërgimin e marrëveshjes për shënimin e kufirit me Malin e Zi, 5 antarë të tjerë ishin kundër. Kryetarja e komisionit për punë të jashtme Vjosa Osmani në fund vendosi që marrëveshja për demarkacionin të procedohet kryesisë së kuvendit për shqyrtim. Meqense edhe jemi baraz, po më duket që zgjidhja më e mirë ti rekomandohet kryesisë së kuvendit që ta dërgojnë në seancë për shqyrtim.